Për mendimin tim, nuk do të thoja fjallën krizë, pasi kena një humbje dhe një barazim. Besoj se ndodhë gjithave skuadrave, si që kemi parë këto kohë dhe Barcelona dhe Reali, skuadrat e mdhaja, kam pas ndeshje që nuk kam fituar. Është thjesht një, mendoj se është qështje lodhje, pasi janë ndeshjet e ngjeshura dhe ekipi vjen pasi një periudhe të ngarkuar dhe në Champions League dhe në Europa League. Për mendimin tim është thjesht krejt normale që do ketë një farë lodhje, por besoj se ka ardhur momenti i durë që ne të rikthehemi me një fitore bindëse në kampionat. Mici, tashmë mund të themi je akomoduar te Shkëndija, por për herë të parë do luash me Renovën. Çka mund të presim nga kjo përballje? Po, është vërtet që ndihem mjaft mirë te ky ekip dhe te ky qytet. Jam përshtatur mjaft mirë. Fal presidentit, fal trajnerit, fal stafit dhe më së shumti shokëve të skuadrës. Është vërtet që ky është derbi i parë për mua, por besoj se do jetë ndeshje si gjithë tjerat ku ne do ta vlerësojmë maksimum dhe të marrim 3 pikët e radhës. Ke parë ndonjë takim të Renovës? Një mendim, një vlerësim për Renovën? I kam parë pak a shumë gjitha skuadrat Macedonisë dhe mendoj se çdo skuadër nëse nuk vlerësohet, atëherë do të bëhet shumë e vështirë siç na u bë pobeda në shtëpi që humbëm ndeshjen. Kështu që vlerësimi maksimal për çdo skuadër në mënyrë që të marrim 3 pikë, ndryshe do jetë shumë e vështirë. Po derisa ju po jepni maksimumin në terren, ndjehet mbështetja e publikut apo thjesht një apel, keni nevojë që të rikthehet të mbushet stadiumi si në të kaluarën? Kam dëshirë që stadiumi të jetë me sa më ndeshjen me Vardarin, ka qenë stadiumi plot. Kam dëshirë që çdo ndeshje të jetë ashtu, të gjithë tifozët jenë të gatshëm dhe të na mbështesin, qoftë edhe në kur s'kena pas rezultate këto dy ndeshje, po edhe kur fitojmë, pasi futbolli për ata luhet, nuk luhet për njëri tjetër. Shpresoj që të jenë sa më shumë në stadium se dhe ne do ta kena më të lehtë dhe të motivohemi dhe ta fitojmë ndeshjen, ta mbyllim sa më shpejt. Shkëndija të duket e gatshme për titull pavarësisht që të ceke lodhjen? Nuk kam as një pikë dyshimi që Shkëndija është për titull. Thjesht, si që thash, këto dy ndeshje kanë ndikuar pak sa lodhja, por Shkëndija objektivi vetëm betë titulli dhe ne do ta realizojmë ato. Më herët ceket që je adaptuar mirë të Shkëndija. Je angazhuar në skuadrë si mbrojtës i majtë, që detyra parësore është të mbrojsh skuadrën, por vinë edhe golat. Do bësh golat deri në fund sezonit? Është e vërtet, pasi më pëlqen në kjo ekip se mentaliteti është gjithmonë që të sulmojmë dhe jo të mbrojmë. Dhe normal, mënyra e lojës se si lozin qunat, ma bënde më të letë mua që të dalë për para dhe të gjende pse jo dhe para portës. Detyra jemi primare është mbroj, qoftë do kemë mundësi t'jap dhe asist dhe t'bëj gola, pse jo. Sa është rëndësishme këto dy javë në pauzë ekipit shkoj me triumf? Është jashtëzakonisht rëndësishme, pasi kështu do jemi më të qetë, shijojmë dhe pak ditë pushim edhe të mbledhim energji për pjesën e mbetur të kampionatit.